Ej, burr më të fortë dhe më të mirë nga vetja time, unë s'bëj as baban tim. E baban tim që më ka Po, bërë vetëm mos e thani, please, prit. Okej, me shi, e dhe këtë deklaratën e fort, hajde me respektën, se ime unë jam vlla musliman. Hajde me respekt o plak. Ikim ke varrezat, rrim live i orë, se drita s'kem varreza, aty o vdekja si për ty e për mua aty do shkojmë gjithë. Ti shkon kish, se ka varreza, rri një orë live, ti do bëj shurrën tik tik do të shpërtojnë shurra vlla jem. Ti jetë ora 12 e natës, atëherë një të vdekmit. Ja shkojmë bashkë ta provojmë. Kush ka frikë, ti e respekt o plak. Një me a je zot vetë. Zot na falë, o Allahu madh. S'keni zot, jo, jo, ju, ju, ju nuk dini se ku besoni respekte, ju besoni mashtrimin për të vërtetë. Kjo është problemi juaj. Vlla jem, o nona, a nuk ke frikë nga vdekja, vetëm këtë të them rreth, a nuk ke frikë nga vdekja? Po pse do të kem frikë nga vdekja, për çfarë? Po të vdesësh, më do vdesësh si lagar, do dal, do dal shpirti të rënku, o nona. Po Unë i lutem Zotit, unë i lutem Zotit, o nona. O që frikë si tjeta ka të respekta se shpirt njeriu i e se pa e pa shkoj Zoti vdes një tum live ti si si pap A do ta merr Zoti shpirtin po. A do më dëgjosh një herë, si zagar do vdisni ju, ju do vdisni si budallenj. Unë do vdes si karder, do ta kem karin ngritur e kur vdes, ta kem karin kështu, ma më rri kari kështu 24 orë hu përpjet. Ma s'mulet kari ashtu. Më rri kari përpjet ka kali. Valla jem, për kështu fesë, valla, për kështu fesë. Mega Kosi, dëgjo këtu. Nuk ekziston vdekja për Mega Kosi. Unë jam qi rob vdekjes e ngjalljes. Jam qi motrë. Unë jam mbi vdekje, mbi ngjallje. Më kupton? Unë jam superior, nuk më ha kari mua se ekziston vdekja apo ekziston ngjallja. Unë jo vetëm hanxhare kar, bam. Ua fus karin, bam, e me hanxhare, A ke frikë? Okej, a ke frikë? Ke mu, nuk nuk ekziston frika, unë bëj kujdes, jo frikë, nuk kam frikë unë shoku. Nuk nuk ekziston frika te unë. Si sa motër, ti më respekt ja Zot, unë shaj gjithë si me çaj kam i ton laj, e ne jam Zot, e ne shkatroj. Po ti respekte. Zot jam njeri apo jam? Nuk shaj njeri. Po dëgjo këtu orë. Se Zoti të krijoi. O Zoti t'ja qi robt unë edhe njerëzve që besojnë Zot, po gjithë tani këtu. Dëgjoj një sekond këtu. Po të kishe Zot, Shqiptarët që po vdesin për të ngrënë, i ka i ka hedhur i, i hodhi në Otranto Edi Rama me Saliun atëherë. Ku ishte ky zoti? E di sa u mbytën apo jo? Me mijëra veta në Otranto. Fëmijë, fëmijë. U mbytën vlla jem se zoti ty të ka dhënë këtë botë, botën tjetër do ta shofish ti. Ça botë? Po vdisi me gjithë. Nona, ti nuk e ke pa jetën e vdekjes. S'e ke pa o kos, kur të vdesish ti, ti do ta mbaje mend. Zot se mu s'më takon me të gjyku në unë, s'më takon. Ah, s'takon ti, po ti ignorant, gjë tani këtu. Ke parë një vdekur. Takon me me gjyku o vlla jem, nuk takon po nuk e kam në këtu o Po dëgjo, dëgjo këtu. Ke parë nuk e kam respekt dhe obligim. Çdo vlla musliman, jo musliman nuk e ka obligim e krishter ka të urë. Nuk kam problem me të gjyku se nuk jam zot. Ti që e ma vetën zot, o shurri shikarit. I ka varreza ta shohim bashkë. O shurri. Dëgjo këto, dëgjo, ke parë ndonjë të vdekur të flasi ti? Ndonjë që ka vdekur të ngritur nga varrezat të vijë të flasi, të thotë që e pa Zotin? Ty do të dalë shpirti, do respekt, ty do të dalë shpirti, kur bën mutin që të shëngohet kur je bë kaps. Kështu ka me dalë shpirti, ma jemën. Ty do dalë perdja ke syt, do ta marrin shpirtin nga pak e do ta bijnë prapë e do ta marrin komplet do do vujsh kur të vdesish. Këtë ke të jetë. Ti do o nona, o do o do vritesh nga ropti, që do të vrasin, do dalë shpirti si piç muti. Ma je me këtë llaf. Zotit ki frikë, se do shkojsh ke Zoti. Se nuk do dalë as jetom, as jetat. Ki frikë Zotit. O Edi Rama, këtij populli qija robt, se ky është popull rob qi, qija robt. Mos e mos vi gjynah. Dhe gjithish nga hundët e nga goja. E, mua, mua më ha karin Zoti, ju që jeni besimtarë të Zotit dhe të gjithë ata që besojnë te Zoti, më hani karin gjithë. Normale të jesh cop kari si puna jote, cop kari jeti. Shka ke varreza që bje respekt cop e kari. Shka je ke varreza të rëja i orë. Po të më thate se grenë shejtonit, qinon e shejtonit, ha për bëfe. Shka jerë, e lej, aty të lutesh Zotit ti. O Zot, o Zot, shko jeri ke varreza. Hajde shkojmë bashkë, dy më datës. Ti në orën 12, respekt 11 të shkoj unë, do rri deri 12 unë. Ti do rrish deri një, shkoj e provoje në një të natës. Po vetë në mbrek, bosh urën mbrek. Ti Tomi të qifte motrë me kakosi ty. Ta shkërdheft prej ardhje nga e ke. 299. Ça vetë të respekte. A, a je dakord që populli shqiptar shumica janë të qish rob? Të që shajtë janë pidh rob shabu, ai kaj, ne kalamaj bëdhe. Je dakord, je dakord që e, që e, shumica e shqiptarëve që shanë Kosti kanë hak? Normale, që s'e pranoni, se ju jeni frikacakër. No, no, nuk jam frikacak, është. Unë nuk shaj, unë shaj ata që shajnë, u i motrat pjesë jam kajderën. Unë nuk, unë, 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 nuk shaj në rob kot. Bje më respekton një tjetër, më unë nuk e shaj në nona. Më thotë që bërë respekt, nuk shaj. O Alek Zisha, e, Alek, gjë, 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 gjë. O Alek Zisha, hajde, hajde bëjmë bashkë, merre me gofon, prapë se do, për kokë ti me po, po erdhi Aleksi, për kokë ti do hap gofon me Aleksi, no. Po, po, do të alkaj, no. Po, do bëj si burrë i mirë. Do të gjejë të sëmurë, si sëmurë, do të sjell. Mërshi, o nona, shkufi, gjë, gjë, gjë respekt, se o nona, se unë jam i vujtë, gjë respekt. Ti je nona, je, je, je pak me të meta, po shpirtin e ke të mirë, se unë ta di shpirtin, çfarë çuli, je. Unë po të them seriozisht, mos shaj as zot, as rob. Mos e shaj zot ky. Hajde, e, o Alex, hajde, hajde bëhemi bashkë, e, t'ua qim rob këtyre robqirave, të nxjerrim ca sa ka ca budallej, t'u marrim lek prapë. Hajde na plasi kari, e 100.000 euro do t'i marrim, na plasi kari. Se përmend emra më vëllai, se përmend emra nona. Hajde o Alex, hajde, o Alex. Do mblidhem prapë unë me këta, do do, do hap gofon tani unë, po s'u mblodha unë, do bëj si burrë i mirë, unë, do besoj në Allah, do besoj. Jo, si thot, si thot Eriku, ke pezu, po ke të dja, edhe kocet të dja presim live, live. Edhe kocet. E, shqiptarët po uqien, mamat mbyllin live, na, po Jo uqien. respekt, do të gjej brimën po rri, do të gjej brimën se shqiptari, o nona me shqiptari nuk o asgjori, italiani shpifi mafin do shqiptari. Po rri, se do ta gjej nonën, do dal njëri, do dal njëri spion që do të paketojnë. Po do vin keq. Vetëm vetëm karin ta, e ta them vetëm kart më hash kart më. Valla jem, rrim gjë respektin me rëp shtëpisë, se s'du me të boj intriga, se nuk jam çun intrige. Ej, shqiptarët, ej, le të nxjerrin fëmijët që kanë për burgje, ata fëmijët e robqira që kanë vjedhë dhe kanë vrarë. Le t'i nxjerrin nga burgu. Le të le të marrin hakun atyre që u vranë fëmijët e u vranë gocat që ua therën. Pastaj të vit marrin karin gojë mua shqiptarët. Shqip, shqiptarët janë një popull halabak, një popull dhjaksës. Unë s'e pranoj të jem shqiptar, s'ka shanse. Po s'jam. Qa ta pranoj kot? Si shqip më kokrekarit, më nëse gami, se pesë të gjitha. Ndo, ndo kari. Po plakën, ja e ke në origjinë plakën ti më vëlla jem. Helene kam plakën. E baban. Ja ti pesë, ja ti pesë të alvani kare, gaha mund ti trailer sto fjalë ato e lava. Ndo kari, tal kart me shqiptarët. Ti pesë. Me mdall. Je si kush ai kacika e bërë, ai kacika që don atje ta merrte gjëra kasën e kokrekarit. Ky është magizaj. Ai iku pill nonës. Ato e sakatun, po ne ti ke mbyll. E, po. Ne ti merr kallashin, hajde në Shqipëri, merr kallash, po ne gjëra kasën greke. Ja njërë. Ja për mbledhën e kishën ke vendi. Vetë në Shqipëri, po shqiptarët po vriten vetë në Shqipëri, s'ka nevojë vetë të vrasin, na po vriten O, vetë. zoti i madh, o perni e madh, o zot, ma gjej llaf, kape ma bi ma bini Shqipëri, o zot, se me arë Shqipëri, gjë që gjëra kastër, se gjëra kastër do të çojë. Po, o Rreze, do të dërgoj karin me post, do të dërgoj karin me post, me post. Do të dërgoj një kar me post Shqipëri, karin tim. Ti do ta hash atë që hëngra, po të gjëra kastër, do ta hash. Atë po e han, atë po e han, ej, atë po e han gratë e shqiptarëve, çupat e shqiptarëve mbyth. Po u qien me zak, unë s'kam çup. Çupat e shqiptarëve po qien me pakistanez, po e kënaq kari pakistanezi, po po prishet pakistanezi në pidhrat e e në mbythën e çupave të shqiptarëve. Pakistaneze, zezake, greke, e, e, rri, rri, e, rri, po, avash, avash, o respekte, po dëgjo këtu ore, ai je 30 sa vjeç, ku, ku e ke, ej, ku, ku e, ku e ke vajzën, duhet kishe, ej, grua, të kishe vënë unazën, ku e ke gruan, jo ti, po gjithë shqiptarët, ku e ke gratë? Nuk martohen thjesht më shok s'du. Unë du beqarin për shembull. Kush ai që s'do piçkë, more, të ketë grua në shtëpi, të gjithë e duan piçkën. Ju gënjeni. Po jemi, do si unë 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 nuk Jo, jo, ej, o shoku, ej, ja bër kurva tani, dua leka, e thot, ke lek thot, s'ke thot, ik qiu thot. Vllai, tjetë, tjetë për të martuar, më se ka martuar më shoku im. Martohesh lesh, martohesh karin. Martohesh karin, i ke kurva të gjithë. Edhe jam bagu, po i ka vllai jam apo jetë bën më vet, boll boll thuj. Ja, ti them unë, ky Redjan bagu thot, boll boll. Ja ta ta thot vetë përgjithësem, shmena plak. Unë s'po lexoj komente unë, unë bahane këtë kokot. Ky thot boll boll. Po respekte, jo se s'do të martohet. Jo, o, o, ti, Kosta, i sekond. E, thotë Redjan Bagu, thot, boll, boll, thuj ati keq, thot. Dëgjo këto, dëgjo. Dëgjo këto, dëgjo. Shqiptarët ku i kanë, ej, djem që i kanë si lagarash, po urrin si, ej, si, si, si varikarsa, ku i kanë çupat, po, ej, po qihen çupat, po bredhin me bosat, oh, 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 e ha kari mbyth. Nuk, ej, nuk martohen me shqiptarët, jo shqiptarët. Do të them respekt, jam mos. Po la mos tani e plas, o shoku do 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 blesh apo dala live ti qiro. Do blesh kaç apo fiki. Le plas ore. Po të them një herë ore. Të skara gratë në Europë janë bërë kurva. Shqiptarët u qihesh bytha e piçkave të korrin vejt. Ja valote kari babaxhani bampe e fuse të torë punë. E pidhte çdo vit putana. I hante hante kari pa prezervativ. Tani duan t'i bëjnë thojt e gjata, atëherë ishe qire piçke, pa prezervativ, i çahesh bytha. Tani duan të qihet të bëj make up, atë haj mut se sa japën ty, i lum pidhi, haj mut, s'ta dhën ty. E, ju, ju, ma, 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 Ti kështu do vish, rraca jote mos u shtof. Avash, avash. Ej, ju mos u shtof rraca jote. Dëgjo këtu ore, dëgjo këtu. Ku i keni gratë ju që keni fe? Ju që keni fe, pa mirë unë s'pas ka fe. Me i beshella. Ku i keni gratë ju? Ku i keni gratë ju? Ju që keni fe. Beqar, beqar jo më shumë. Rri beqar se s'të marrin, jo ty po asnjë se ej, ja, ja kurvëruar, s'ka me. Do të marrin ty, do të marrin ty i pa bes, i pa fe, ti s'ke bes. Po shoku, ju, ju që keni fe, pa lëre mua. Beqarin do të marr ty kush e femër që të merr ty i shisha po motra. Po të po them një herë, ore. A do më dëgjosh një herë? Lëre kostin o ju, ju ku i Po vetëm të bo. Po ti shoku, ku i keni gratë ju, ore, ju kurva që besoni? Ku i keni piçkat? Po ua qi bota gratë, ore. Unë jam beqar më bish. Po beqar je se jo si do ti ore, po nuk ka më gra ore, sot e ka karin bith. Pse fol me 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 gjithë numrin e shumës, se plak fol me numrin e po, personit, se me gjithë numrin e shumës. Ej, dëgjo këto dëgjo ore. Sot nuk ka goca të ndeshme, goca me ndeshme ka ngrënë të paktën 1000 kara në bythë e në pith. 1000 të paktën, na kara të ndryshëm, me ndershme. Mos fol numrin e shumës, se ke veti familje kushi. Ore, kurva janë kushtet e mia, ore. Kurva janë kushtet e mia. Pse çfarë janë më të mira ato ja? Fal. Kurva janë ato, të gjithë. Se ça kushria ti ke, i ke, i ke të ndershme ti fjala vjen ose të tjerë. Kurva janë ato të mia, pse kujton? Na, na i kemi, na i kemi, na i mbrojmë, i dum, kurse ti kur s'bën. I mbroni. Ah, mbrojni, mbrojni. Po familjen tonë e vllai jem, ti për ne je i pabes, ti s'je normal. Ema, ti je, ti je me të meta, ti, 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 ti je me të meta, shok, me të meta hapi rrugë budallit, ti je budalla, ti je çyryk, ty të ka vrarë pernia, të ka lënë, për të ka lënë zoti kështu ty, ti të je si kacifa, ti je bythqimi, ti je si kacifa, o kokrekari, ti je si kacifa, ti, ka të një kallasho, e si Shqipëri, se ka i do hani. Ma kari mua, e, edhe shqiptarët në Shqipëri, edhe shqiptarët në Greqi, vetëm kari më hanë. Le të afrohen. Ty do të vinë dita shumë shpejt. Lutju Zotit të bekojnë Zoti. Ja të bekoj rreth pekat që ke prifti, të bekojnë prifti, që të mbledhësh mend. Se ti nuk i mbledh po mendën unë. Bekoj ju, ej, tu bekoj ju, mua s'ka ç'më bekoj, unë i bekuar jam, s'ka ç'më bekoj mua. Ja beku je ti, për çfarë je i bekuar vëlla? Ma thuj rreth pekës. Unë jam i bekuar se e s'ma heqeni shkopin. Ku do ta heqë shkopi? Të rish mbyll shtëpinë unë, dal mi maj mali, ishi motrën bjell, në u rri mbyll. Tan jetën, e me ishi motrën, për talve, jo ma kërderri. A do më dëgjosh një sekondë të respekte. Ku i ke djemt shqiptar që janë, ej, po kërkojnë copë piçke s'po e gjejnë dot. Po qaj me kokër të lotit. Ku i ke? No, nona shqiptari nuk ka vujt një për femër. Ma se ke vujt ti e na fut gjithë një kategori. Po ti gjo këtu, më çaj trapi ti ore, o ti, o ti, o ti rreze, gjo këtu ore. Po te me njërë, shqiptarët po qihen me burgaxhi, me ropqira, me transa ore. Ja kurva të gjitha i ke në TikTok 100% s'ka ej nuk ka sot mos ta shijoj kari mbyth ej po qihen për 5 lek pa lek se llastuce me i luan ua ua çan bythën ua bën bythën cop ku i kanë burra ato kurvat to do të rrisin fëmijët ore qysh ka qenë mama tona dikur të pilli kurva çdo vit u valonte kari kanat piko kar tani ej po qihen ej vetë bëjnë aborte qiu njëri me njërin jo pas më pëlqen respekta se më bëri numra mua do vetë të qihem me ej Me me megakosin unë, se s'më pëlqeu megakosi, do qihem me diamantin blu. Këto janë kurva të gjitha të qish robto, a kupton ti që janë kurva, ka ardhur koha e kurvave, o budalla. Ka ardhur koha e bythqirave, koha e kurvave. Unë jam si jam, o mik, po unë them realitetin. Realiteti është. Po vlla, nuk ka realitet ajo, gjorë se shko, shko, nona, shko, me që je kaur. Shko, shko, nona, shko je në kishë, plak, shko, nona, se të them men, gjorë se ose shon xhami. Ta Unë jam mik. Mos bë kallishte. Ju me këto mende që keni, do të bin vaksinën në 2026. Në ka pandemi me vaksina, po mot ka bo, o nona, mot ka bo problem, mot ka bo problem ajo e nona korona, kur dola e pjeth motra, çfarë korona ke bo, i shisha e pjeth, se ke je me të meta është. A do më dëgjoni një herë? Në fundin e, në fundin e 2026 do ketë pandemi me vaksina. Dhe në 2020, në 2027, në 2027 në atë Republikën Turko-Shqiptare do hiqet paraja letër, do vihet paraja fake. Atëherë do të shoh ju respekte si do t'ua valojnë bythën politikan. Do vdisni, do vesh të blesh të taj punoj karta, bi vaksinën. Jo po se bej. Ja si thot Ledja, ja si thot Ledja, e ka provu Kosta thot ke prifti për e nuk shko thot Ledja. Femër është. I shavet. Me vetë femër po çaj. Po ti e, ju shani vetën tuaja, mua, mua ma karin Ledja edhe, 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 edhe të gjithë ata që e, e, që provokojnë si punë e Ledjës. Mua ma vetëm karin. Kosta Rona ka nevojë gjë respekt pra. Ti Kosta, ti je pa letra Greqi, mos e mbrosh shtetin grek, o shtet dyqime. Je pa Jo, jo, unë, dëgjo këtu are. Unë, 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 po dëgjo këtu, dëgjo, dëgjo. Këtë të mbroj, të mbroj shtetin shqiptar që na ka lënë rrugëve. Unë s'mbroj as shtetin grek as vizën, në sok që të vija emigrant i ligjshëm në Greqi, nuk ma dhanë Gjirokastër, më kërkuan 4000 euro në mënyrë të paligjshme, në 2007-ën. Të mbroj shtetin shqiptar unë? Po që në bërë? Po dëgjo këtu, o ti, o ti copë e kajt. O ti rreze do, ej, do vlesh të flaç apo si ke hallin o shoku, apo ej, më pri fjalën mua shoku, se fjalën s'ka, nuk ka lindur, ej, nuk ka lindur burrë të presi fjalën mua e kurvë. Po dëgjo këtu. Mm. Vend dhe atdhe ka thënë një njeriu i madh, është ai vend që ti e ndihesh më mirë, jeton e ndihesh më mirë. Unë s'kam, unë e Turqi jem, po ja hëngra Po ja hëngra bukën turkut nuk e shaj, nuk kam det. Unë atje ku e, atje ku ha nuk pështy. Sa vite ke në Greqi? Këtu jetoj, këtu dëgjo, o shoku, këtu jetoj, unë atje ku ha nuk pështy, nuk i kthej kupën. Këtu po, këtu po ha unë. Këtu po jetoj. Po, Edhe në Arabi, po dëgjo këtu ore. Ai po, që po, ka fshot. Po, po, ha, çfarë po ha, ta di, jemi po, kurioz. Po ti cope, o ti cope ignoranti, do të rrisha po të dala lefi po them një herë. La më të flasë shok. Po, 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 dole nona si më me respekt, po dole. Po, s'e kam problem fare, po dëgjo këtu. Ej, la të flas më pri fjalën, dëgjo këtu. Hmm. Ai që kafshon dorën atij që ushqen, do do puthi dorën atij që e shkelmon. Ju jeni bukëshkelsa. Ju u mbajti greku me të, me të ngrënë, me të pirë. Edhe ju që bëtë pordh, ua qiu e gratë, Edhe ju bëni si gangsterra. Ua qiu e gratë greku shqiptarëve ore. Ata që bën si gangsterra ore. E disa e disa byth po, shqiptare ka qi greku ore. Po e di, me se me të ka për respekt. Mbarove, kur të mbarosh më thuj. Fol, fol, ja fol, ti të shohim sa bukur flet. Unë flas Lona, po i me ti që e thua, do ti shan nënën tonë. Nona, atë, atë majti në mujë mbarë këty të rriti, të rriti të boni krysi gomar. Po po shave nënën tonë, nëna normale s'na do ne ti barikar, ne i përdimi kështu. Dim pa kokra. Kush e ka sharë nënën tija? Unë s'e kam sharë nënën time. Po ti ke o që sha gratë shqiptare, po do të jote frika. Tani dëgjo këtu. Ti do që ke papa Mondi, vetëm ajtë po dërmo. Mondi po dërmo ti. Jo, ti do ta Mondi pasaportën. I, i sekond, mbaroj. I sekond e fol. I bëj thirrje baba Mondi. Nëse më dëgjon. Amon baba Mondi ma bo me pasaport, Bektashie, Kostën! Ja ndryshimi me ja vend Dimitri! Testo tani, fol! Jo tani këto. E ka thënë Napoleoni i Madh, të gjitha gratë janë putana e të gjitha putanat qihen. Këtu futet e mamaja ime. Ah, ti të tha goja, këto të them rësekat, jo Baba Mondi, ty do të marrë Elbasani, vlla. Nuk je për Baba Mondi. Gjitha gratë janë putana, të gjitha putanat e hanë pith e mbyth, e hanë janë kurva të gjitha pa përjashtim. Për ne, do respekt o plak. Për ne të Gjitha duan ngoj, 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 ngoj e duan. Mal, mallkimi i nonës nuk të falet. Po të mallkoj nonën. Jo, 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 ej. Mua nuk më kapi mallkimet se unë jam mbi mallkimet. Se unë jam në rregull. Unë jam në respekt. Flas seriozisht tani, boll bëna shaka për zot. Vetëm nonën mos e mos e luje nonën, se kam respekt për plakën tonë, as nuk prek nga familja ti. Po dëgjo këtu po them një herë, të gjitha gratë, ej, të gjitha gratë janë putana, të gjitha putanat qihen, u valon kari. Të gjitha pa përjashtim. Po nona të ka rrit nona me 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 atë kohë që ka qenë, është gjë. Po po dëgjo çfarë po them unë shoku, të gjitha gratë janë putana, këtë e ka thënë Napoleoni i Madh, perandori me mendjen më të ndritur. E të gjitha putanat qihen, kështu ka thënë Napoleoni i Madh. Ti je njeri i palexuar, ti je njeri që nuk ke lexuar o shok. S'ta kam fajin unë se s'lexon. Lexo. Zbukuro kartë e kokës. Ti, ju në kokë keni keni copa kari o shoku, kujtoni se keni tru. Ju trurin po t'ua hapësh, keni kokë kari brenda në kokë. Më kupton? Ju truri juaj është si kokë kari. Më kupton? Nuk keni tru inteligjent ju, ju keni tru budallinj. Truri juaj punon, domethënë ej, të besosh xhami, besosh në kishë, ej, të pagosh taksën te Edi Rama, unë s'pagoj taksën shoku. Unë s'kam paguar një cent. Pa dokumente Greqi, se me qe me dokumente qi grekun, të qi grekun mbyll. Me qe me dokumente aty. Po dëgjo këtu ore, unë jam si Al Capone, Al Capone lind e vdiq, nuk pagoj një cent dollar në shtetin amerikan. Kështu jam unë, jam megakosti, nuk pagoj taksën. Unë jam mbi taksat. Më kupton? Nuk pagoj taksën. Unë jam megakosti. Ju zoti ta marr shumë shpejt shpirtin. Do vush, kujdes. Mua zoti, ej, ç'është e drejta ma ka marrë ngojë vetëm. Ma ka marrë atë. Atë zoti. Po ma të ushqimi nga gjithë që, që globi, që ekziston në nona, për i, për i të bëni zoti ushqimit hash, sa ha bukë ti? Po pse s'e merr zoti? Po pse kari, i ka ha dhe, ha dhe e bythë qiri kari, se ha dhe ti, ha bukë, do bukë. Hajde, gjyshtyrë. Unë gja, gjo këtu are, unë xhamit edhe kishat i konsideroj banja publike që të venë njerëzit e të dhjesin, e të surrosin. O ty zoti inshallah, o zot e musliman, ty inshallah xhamia e kisha ta theft qafën. O njerëz, Fare, ta keni them urdhër nga Mirakosi do miratohet ligji, kishat e xhamit Inshallah ta theft qafën, o zoti madh, amin. e, e do t'i dhjesim. Edhe kishat e xhamit. Zot ta fal them na kët, Vini, o ty ej. zoti ta theft qafën. Vini e. Do ta them qafën, besom. Do vin dita, do më kujtosh numrin mua, po mos shaj as xhamia s'kishtë, nuk shaj feja plak. Po ja qi rrot Fal. kishave xhamis. Va qi rracën. E ata që besojnë për kisha e për xhami. Zoti qafën, ç'të them respekt. bla. Po po. Do më thyej qafën e karit zoti mua. Gjë respekt. Ha. Shkon varreza, po unë varreza, ti varreza në 12 natës. E ki ditë. E të rrimi orë live, unë do rri orë, ti orë. Drita atje s'kemi, të marrësh i dritë telefonin, se ke dy, unë dy telefona, e shkon të rri në kish, ti në kish, unë un do shkoj ke varrezat e në xhamisë. E ta shohim Manona, sa ta kesh frikë ti, sa t'i lutesh Zotit. Ju jeni trima të mëdhenj ti respekte, çalla fosti. Nuk jam trim, unë frikë kam të madhin Zot, unë vetëm Zotin kam frikë. Njëri, çfarë njerëzit gjallë, nuk kam frikë, unë kam respekt për nënën time, babën tim, para. Pastaj vjen shoqëria jeme, pastaj vjen shoqëria. Pastaj vjen njerëzit kur të respektojnë, nuk duhet nuk duhet ti o injorosh, ti respektojsh. Po ti që shan, kishe xhamia, plak ty do ta thyn Zoti qafën një ditë. Gjë respekt. Po ata hoxhallarë që shajnë Gjergj Kastriotin e thon besojmë Zot e shajnë Gjergj Kastriotin. Nona nuk shan njëri, o nona, këtja punë politike, unë Gjergj Kastriotin, se kam njoft, unë e kam Jo ti, jo, jo, hoxhallarët, o ti, hoxhallarët që po shajnë Gjergj Kastriotin, jo ti, hoxhallarët. Se ti i Hoxhallarët, se i thanë hoxhallarët, unë nuk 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 unë nuk merrem me hoxhallarë, valla, s'jam hoxhallar. Na të vjen Se kush na. se kush ka Ah, Dhe na pordhët, je je frikacak. Po jam, unë nuk kam frikë nga asnjë, thash nga njëri, nga nga njerëzit e gjallë. Asnjë nuk kam frikë, por unë nuk kam unë s'kam frikë për babën tim që ka bërë kryre budalla, rrotkari. Unë nuk kam respekt se më kanë rrit, o nona, më kanë rrit nona, pa buk, me buk, unë dola si gamar. Unë do t'i dal krah nonës teme, jo shaj nonën teme, rrotkari. Po e shaj nënën time unë. Po nona mu buni plaka, pat mundësi, s'pat mundësi, nuk e di si më ka rrit. Ne jemi rrit me i llokumin e majnë gjithë ditën, me i panalin, e bëje mudi e majnë 12 orë. Mërë kokë kari, ti si e maje ti? Ty të ka majtë plaka me piceta mërë karë. Dëgjo këtë, dëgjo. Ej, Të ka majtë plaka me piceta, jo me kështu, ose me, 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 me këto që e ta, të stroma, me stroma, se stroma i dhimi ta. Jo, E ka mjell mutin, bythqir. Ej, me këtë mendje që kanë shqiptarët të kon kar kanë për të ngrënë. Mbajni mend to fjala Megakosi, dhe të vesht. Me këto mendje që kanë shqiptarët vetëm kar do të qenë gratë, çupat, fëmijët edhe do të vdesin ata ropqirë për burgje. A besoni në Zot ju? Pse po vithni vendin tuaj? Pse s'po i dënon Zoti politikanët e Tiranës? Ha? Qesha me njëri do t'i ka durë. Ka, ka tani parë që kom live respekt o plak. Mbetem gjo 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 gjo. Unë do mbetem në historinë e shqiptarëve si ej, si filozofi më ej, më i zgjuar i tëra kohërave. Jam direkt kategoria Sokratit madh. Jam ej, haq i madh sa që nuk ka dal burr ej. Tjetë do me thënë kaq, unë jam i mahnic, more, unë i mahnic njerëzit. Juve ej, ju flisin, po ju jeni, ju jeni njerëz të paditur o shoku. Ti je i paditur, nuk do nuk të bën të ditur o shoku. Ju jeni të paditur. Vllai, një më na jemi na, na jemi të paditur, po ti që ke dituri është. Ha. Ti që ke zgjuarsi që të majtë zgjuarsi. Ha. Po paktën mos e shaj Zotin. Po s'ka o shoku, që detajime ta shaj, nuk ka. Nuk na ka Zot, në gjërë sekën. Ore, Ti ke fëmijë, bëlla se po, ke po, shpirtin. dëgjo këtu, o, ti Më po- falë atë për vaka, je shumë i mirë. O ti, Po, o ti respekte, tash, po lema të flas o ti se ti përpara me je ignorant. Ti edhe shumica, po dëgjo këtu. Kur ka Zot, pse qihen fëmijë të byth përdhunojnë fëmijët ore? Pse vriten fëmijë në Palestinë kush i vrau? O, vllai, o, o kokre karit, kur të krijoi Zoti ty, të dha mend, kur të majti e plak aty ja qifsha vera, se nuk të zhduku plak aty, se ta kishe ditë baba jot, që ke dali rrot kari ti, të kishe qi penati, kishe hudh lum, lum, çfarë lumi ka Përmeti, o vlla? Çfarë lumi ka Përmeti? E kishe hudh, plaku vet, e kishe hudh i rrot kari, më mirë shke boj kërcop druni, unë ngroh që i vit, se a boni i karë si punë jote. Një kokërr kari. Shqipëria, Shqipëria. Edhe plaku jot nuk të do, edhe plaku jot nuk të do. Si e kokërr kari. Gjo këtu, Shqipëria. Kara të do da. E, Ta kështë ti ndaj plaku që ka po mu, ma mi që bo i kërcu druni, sa bo një mu, fjala bi. Jo, di gjo këtu. Jo ty e ta kështë ti baba jot. Hmm. Gjo këtu. No, nuk e sharë se ka, no, no, nuk sharë se ka shumë zemëri, po, ma caron, po. Di gjo këtu, Shqipëria mburret me Megakosin, mburret. Shqiptarët e kanë pranuar për mbret Megakosin, për filozof. Unë jam baba i kombit. Ça mbret ka jeti? Ça mbret ka jeti e Po jam mbret. Ti s'ke dhe ti në xhep, ça mbreti jeti e vëllai? Po jam mbret unë. Po shok, unë jam mbreti jot. Më ke mbret mua. Ça mbret ka jeti, ti më rrat ka jeti. Unë jam baba i kombit. Ti nuk beson Zot, o nona, ti nuk beson Zot. Pa mega. Ti do vdes si qen, si qen rruge. Jo këtu ore, pa mega. Me qiri rrugë dhe i dal shpirtin në sekond, kurse ti do dalç. Jo këtu ore, pa megakosin nuk jeton njerëzimi, njerëzimi po e mbaj gjallë unë, Illuminatin po e frenoj unë se do të kishe vaksinuar të gjithë robshirat. Illuminatin i kam vënë unë frena. Më kupton? Po të mos isha unë atë nuk kishe vrarë Illuminatin vaksina. O kurva. Mu vjen keq, që ta them respekt a plak. Ti je cop qeni, po qen rrugë që me guse, po vendoj qen të rrugës. Që qen të rrugës, han më mirë se ti, qen të rrugës. Ha, jo, ç'e vërtet të han. Qen të rrugës han më mirë. Jo, unë Jo respekt a plak. Unë nuk ha respekt. Unë Haj, i karrike, qen të rrugës, han më mirë se ti, edhe pa gojë. Unë, e. Del i ropa do del, del i bamirësi jep, i qofte, i sallam, ose ja bëj cop bukë. Ma mirë ha qeni sa ha ti. Nuk ha unë aty respekte, unë jetoj me frymën e shenjtë. Më kupton, nuk ha unë. Mirë, me që jeton me frymën e shenjtë, gjë respekt ata. Hajde shkojmë bashk. Andi, thank you, thank you, adash. Hajde shkojmë bashkë ke varrezat sonde. Merr fjoti respekt ata kush do ketë frikë. E live do jetë maksimum, shia mo do kesh audiencë. Ti, ti do e kesh më të madhe, ti do kesh mbi 20.000. Ja, të shkojmë bashkë varrezat, në dy më tatës në mund. Jo se, jo se. Unë do shkoj jo, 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 po vem, vem. Ja, shkojmë varreza, o, në në ti do kërkoj Zot, unë Zot e kërkoj, në në kërkoj, si e një pi, ti e mund del djek pija, plak, se ati e bo, bo shesë në varreza. Ja, shkojmë varreza bashkë, s'ke byth, o vllajem, nuk ke byth, e ke sha Zot, ti mund të, mund të vinë shejtoni aty të merr direkt sekonda, pap ti kë shpirti ti, njerë si mund. Jo, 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 jo. Radh parë një varrezë. Për këtë, jesu bona, për këtë. Ja shkojmë bashkë varreza, unë të shkoj 12. Po dëgjoj. Shkoj unë se kam një orë po. Dëgjoj të flasim këtu boll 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 folore. Këtu varrezat ku jam unë, mi ka roje, është e kyçur porta. Unë s'kam ndonjë të vdekur vetë varreza shok. Ka roje. E do thotë roja, do vish, po ku do vesh, te çfarë do vesh? Këtu ka roje shok, unë nuk jam varrezë. Si te fshati jot. Fshati jot, no, fshati nuk ka kishë roje, nuk ka kishë, nuk ka nuk ka ndonjë varrezë e madhe. Ka nuk ka kishë apo. Dëgjo këtu ore, këtu te unë ka roje varrezat e shoku, rohen, ruhen, është është e kyçur. Atje ve vetëm ata që kanë. Okej, i sekond. Ata verifikoj respekte, i sekond, kush është Greqi e nona, kush ka qenë kishë në Greqi? A kanë varrezat, kanë roje vllasën? Po, ore, po, varrezat e mëdha e kanë roje shoku, kanë roje, se vjen i. Mirë, e nona pa pyet. Prit, thot njëri që rrin Greqi ka vite. Ha, foli, foli. Jo, gjithë i ke jo komentet, jo, edhe hynë në shife me telefon tonë. Varreza të mëdhaja po them një herë, ka pasu bllok o shoku. Jo, të mëdhaja i vogël, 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 se vetë mbrek, mi kisht vogël, qko. Po, po dëgjo këtë. Edhe shifa të kërkri zot ajo. Se nuk kanë, as ka Shqipëri të ketë roje, si Arab. Shko varre. Jo këtu po them një herë. Këtu varrezat kanë roje shok. Më kupton? Si do vetë Në Greqi nuk ka roje në Greqi, shisha motrën pjesë plak. O shoku, pa do më dëgjosh një herë, re. Nuk janë varreza këto që shpendoni ju varreza fshati o shok. Këtu ka roje o shoku. Ka roje, ka. Roje ka. Po dëgjo këtu po them një herë. E, ka roje shoku. Unë s'kam ndonjë të vdekur në varrezat vetë atje. E, po frikë pa. Po dëgjo këtu, dëgjo. Dëgjo këtu o shoku. Unë po të jem te varrezat e e të parëve të mi, atje vete unë shoku. Se do t'i vete unë atje, do bëj live unë atje me rojen atje, do, do bëj live unë, do bëj unë reklam atje ore. Se e, piçën e mutit nuk, nuk të del mu, muti. Ke frikë. O ti, Ke frikë se aty, aty të me zoti. Ju në ata, ju, ju në ata tipa jeni aty respekti që e, vini për varre, e, merri me të vdekurit për të tërhequr vëmendjen e njerëzve. Unë nuk vete Ti vëmendjen e pa. Ti e nona ke frikë, s'un të ves provën më të vështirë ti ke frikë. Po dëgjo, Korç, dëgjo këtu ore. po ti s'del o vllaje, ti ke frikë nga je jote. Merren, e, Ja mo nga je. Dëgjo këtu, dëgjo. Ti ke frikë të merrin e parë që keni ju këtu në rrjetet sociale, keni frikë Xhevair Prallin. Na Xhevair i keni të merr të gjithë. No, no, unë nuk kam frikë, unë e kam shok se çka ke ti me to. Shok, ore. Unë e respektoj si ti si to. Se e sha ti e do ma levin tem, unë nuk frenoj ty. Po jam dakord. Ti bë çka du, vlla, unë frikë nuk kam. Jo, Xhevairin, nuk e përmend ti. Nuk më ha trapi pra, si ujë mua në tu pra. Xhevairi. Kar, nuk e kar si puna jote, a kar. Po shoku, rri Unë nuk kam frikë, unë i do na thirit, rrapshimi pi puke se puka se ka bes premin, Bron bes, e në ua shi motrat prap. Jo këtu, o ti respekte. Bravo jam, unë nuk rri myll, o bish. Unë dal me laj hap, Elbasan, Tiran, Vlorë, unë nuk rri myll kaso, nuk e më që ban. Unë jam rrugë që rrugë, o bish. A do më dëgjosh e njëra, rrini urë se po e po të dëgjoj Xhevairi do, do të marri peng. Të merr ai. O vlla jem, unë jam aj burrë në una që del më lajt, në kush del bason. Nuk kishe respekt se din kurse ton, ta kërkoj udhi lek, Ore, kaq po lek. Ej, udhi lek. O frikac. Dëgjo këtu. Ti ke frika je jote, da hapish në kishën ti je zoti. Dëgjo këtu. Ti je cop muti me dy sy. Dëgjo këtu, ore, rri urtë se po të dëgjoj gjeva. O shoku. Isha në xhamin, ta thefshi qafën se këto tashin hakun do vlla jem. Dëgjo këtu ore, Xhevairit i ka rënë audienca. Ej, rri urtë se po të herdi do të provokoj kastile, do të dërgoj, ej, do të dërgoj Daniela. Ja, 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 respekt o plak. Po më gjë rezën. Po do të marri peng po them ore. O nona peng nuk marrin respekt, nuk ka le pjedh modën marr peng Po do të marri peng po them, o, o ti respekt. Peng marrin ty o nona, unë i dal dajaku, i dal përballë, mos ma ka. Dale, unë shaj atë që më shanë ja si motrë ma ka derri pra. Jo këtu ore. Është Xhevair, është Xhevair Biruca ai të merr peng dërgon njerëz se është shoku. Më dëgjo mua. Merr. Jo vlla jem, ti, ti je nona, po që Xhevairi, a Fabio Dushku. Xhevair e ka. Po që Fabio Dushku vlla? Jo, jo, po, se ka emrin ashtu, se ka emrin Xhevair. Do t'i flasësh emrin. Po, o nona, unë nuk e hajnë trikatuja, Fabio Dushku ma karderi i Athinës. Jo për në gjo, po kom taku Danieli, vana ti, sa i Danieli s'ka me lonë, se me 3 metra qënë. Po. Ai s'ka me lonë, ti të ta hikin flokët do t'i rrynë me kështu. Me ça? Me mish që gri. Me byth? Me që gri mish. Ah. Që, që dhe hash ti nga Danieli dhe hash me shtëpi. Aha. U kape me Daniel dhe hash. A është e vërtet kjo? Mos përmeni. Po si, Petrit Loku? Do të majnë në tonë Petrit Loku? Ha? Me që e ke Loku të bes? Do të majnë Petrit Loku? Jo, unë jam bes time, s'jam... Do të shimë byth laj, laj do të shimë byth gjorezën. Jo këto. Mua Daniela Dushku e Xhevair Dushku e të gjithë me radhë mua më ha vetëm karin. Gjë respektin, po ti jesh burr, tregon location prisë për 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 çfarë për një orë, të kanë nga Greqi, për një orë. Ta tregojnë ata location e me live hapur po vajta ona. E shikojnë. Çfarë shkon ti? Ja po si shoki me Greqi unë, do na bash çfarë vini, vetëm tregoj i rrethin afër. Se nuk je në Athinë, por nuk ke byth Athinë ti, po. Gjë rrit. Po ti respekte, po ti, po ti respekte. Nuk ke byth Athinë, gjë respekt atë. Unë do në qes Selanik, U zëmi lokal merr Danieli me 7 veta e plak, jashtë me rrafat parlarin, është mu më respektun. O vlla jem, unë un ku ha bukë, me bukë tjetri, me blek, isha pa lek. Ku me tjetri nuk shaj në nona, nuk shaj se s'ma ka bo borxh, o vlla jem. Dëgjo këtu ore. O no nuk shaj njerëz kot, o vlla jem. A do më dëgjosh, a do më dëgjosh ore, po prita një sekond, dëgjom të flasë se na qive kokën, o ti respekte. Ha. Xhevaire Dushku, nuk ja bëri borxh Kozakut që i thoshe Zorra Xhie kur u detyrua Kozaku o mik piu e shau? Kush ja bëri borxh e di historinë se ti e di historinë. Nuk ja bëri borxh Xhevairi që i thoshe o Zorra Xhie ku di unë ky i thosh ça kjo ti Xhevairi që më shan unë unë s'kam gjë me ty e. Ky thoshe unë kështu e kam si shprehje. Zorra Xhiaj. E pastaj i dërgoi atë Danielën, atë atë motrën e vet. Edhe e mori peng, ja morën edhe karin gojë Kozakut edhe ikën. Po kupton? Ja morën karin gojë pastaj mbasi e morën peng. Po. Vëlla jem, lutje Zotit, mos takoft një shqiptar në Greqi. Lutje Zotit, se merr fjet Danieli furnizon Athinën, Selanikun, po ti je çoban. Po Petri Loku, kujto se do të mbajmë besë dy? Po se di ku je? Ta them respekt që. Që dhe hash kari ti, më të nga mu Petri Loku, që dhe hash kari dhe hash. Po më dëgjosh. Po thash mos e kry me çuna, në ona se unë i kam shok, mund ka ma, mund ka respektu njëri, më ka dhonë bukë, o vlla, nuk shaj në rëp kot. O vlla jem për këtë natë, nuk shaj njerëz kot, o vlla jem. Ti shansi jem ston, je tu, tu, tu me bakti, e që ka i mbon. Je me bakti edhe mos shaj rëp kot, se do, do vin dita, do, do të shoh mish grim. E. Se i ke shpirtin e mirë, o vlla jem. Gjo këtu. Gjo rezën. E, gjo këtu. Do të vin dita, lere gjo respekt o plakë. Do të vin dita, nona, nuk të e këpëtush nga ike, nga kjo botë. A do më dëgjosh, ore? Ha. Ju keni gjë që ju të çani karin me llafe. Se me veprat hani karin. Gjoni këtu. Po mirë më dhe, merë shtëpi, hajde tek e tek bashk. Me pun location në WhatsApp, thirrës tek e tek e tek, në në Po, pre vandes, vrast Kurani, inshallah. Dëgjo këto, dëgjo, dëgjo këto. Ju të... Tek e tek, në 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 sa ka të respekt, ja. Jo, dëgjo këto, dëgjo. Po no, po ty, po ty japi shumë shifër, ti vetëm ru, mos beso as ke një zituj, se do shesin. Dëgjo këto, dëgjo. Dëgjo këto. Ti e kap. Dëgjo Ta them respekt o plak. Dëgjo këto. Mua, ata, ata që kujtojnë se do më kapin mua, ata kanë për të humbur edhe kufoma. Mbajni mend. Ty do të kapin shumë shpejt. Mua- Unë inshallah mos të kapin. Kush, kush do Inshallah më mos të kapin. E, e, kush do më kapi? Daniela Dushku? Apo Xhevaire Dushku? No, no. Kush? Ty do të kapin shumë shpejt. Por e trego më kush Edhe do më këtë- kapi ato? Kush do më të kapi? No, no, e me kush do të kap, të kapin shqiptarët, se ka shumë shqiptarë që ke Ashtu, sha. e, ashtu ju Ke betuan. sha gjithë shqiptarë, ke sha, ke sha gjithë gra shqiptare. Ty do të kapin një Ja shif, sharë pa që do të kap ty, Ah. po nuk të hudhi mish me kryp, do të qenë komën ty, vap, mish me kryp, pap, që shofi shamet që i ke bo. Një bëj thirrje ai shqiptar që do e kap me nga kosin, Ah. do t'i shirëm në gjithë respekt o plak, po nuk i hudhi mish me kryp. Për ja faqen, mish me kryp, pap, që shof vujtje. Jo me, jo, jo me vrasë, me vrasë dhe shpirti mundi, i del direkt, vaj kaj, nuk e që do të vram. Na thua. Mish me kryp. Mish me kryp se do t'u shirëp respektja, po si ullë mish me kryp. E, ti, ti edhe ata që u bën thirrje atyre, mua më hani karin gjithë nga rasti që jeni. Ti edhe ata që u bën thirrje. Mua më hani Pas ti dhe hash karin, po se ha gratë, pas ti nuk Karin, vajte, ej, dhe hash. Karin, gjo, gjo, Karin, ej, Karin po e han gratë shqiptare që po vjen po qihen me Xhevair në burg, e me, e me këta të tjerë. Morë vesh, Karin po e han vetë shqiptarët. Ej, s'ka nevojë, ej, të han Karin tim se po han Karin e Xhevairit, po han Rona, Karin e këtyre I bëj, rrokirave i të bëj burgut. thirrje, i bëj thirrje, i bëj thirrje gjithë shqiptarëve, kush ma gjej location e Kosës, i shkoj respekta tek pull, po Kosës i bëj thirrje gjithë kush do e kap, se Kosën i vjen funi, gjë respekta plak, se Petrit Loku nuk do më më, po Petrit ky ka ndryshuar vend. Ky ka ndryshuar vendet nona. Po s'më mban Kosa nona ka ndryshuar vendet. Nuk më mban Petriti mua, unë kam vite që unë jetoj vetëm më shoku, nuk më mban Petriti mua shoku. O nona, po të maj Petriti, Petriti nuk vë Fabio Dushun, do të maj ty, do të maj ty e nona në kurriz. Po ti shoku, nuk më mban Ka, kurrë njeri mua. ka burra mirë dita, o vlla jem, ka burra, o zhelek. Ah, ka burra. Qa Ah, o mirë ditor, o mirë ditor Petriku, Petriti, nuk është Petriti e nona që rrugësh. Ah, qa thua? Ah, vlla jem, ti si zhelek do kapesh. Ta them rrezja. Po i bëj thirrje thash që mos të bëj shumë kështu. Se respekta të do. Po mos ki besim kas njëri, këtë ta garantoj respekta. E, o ti respekte. Ju jeni, unë kam thënë një herë, jeni jeni frikacakër, jeni frikacakër, jeni budallenj. Ndaj tallkar Xhevairja me ju, se jeni frikacakër, jeni budallenj. Llogarit ju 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 keni frikë nga Xhevairi, nga Danieli. Nuk fus do të o zëna, më që nuk fus do të i pash Allahun, më nuk fus do të një respekt ja bur. Nga Allahu Si ka bërë update bur, s'maj më kodin. Ha. Keni frikë, e, ju jeni dhjaksa përpara me. Kosta, o Kosta, gjë respekte. Gjë mu, unë kam thonë noja musliman. Edhe nuk shaj as fen tonë se ti nuk kam pse me sha. As ka nona, as ka baba nuk shaj. As ti nuk shan dot. O nona se nuk du me sha, o nona me kosën kam shok, për mi muhabet, nuk shaj në nona, mos shaj Allahun pak. Jam musliman e nona, mos se shaj, por s'unë të respektoj, i shi i sha rëp gjithë. Vdiqen veri, vdiq se va tregon të në vetëm. Vdiqen veri opqiri, se po t'ishe gjallë. Do të kishe futën për fabrika e për miniera, e për burgje pune, po vdiq ja qifsha atë fisë ropqirash, vdiq ropqiri. Nuk rrojtje 50 vjet tjera i qifsha rop në pith. Vdiq pidh motra. Se ju Enver Hoxhë donit. Vdiq Enver ropqiri e qifsha motrën. La, la, Ramiz Ali tradhtarin, ona brava, mi mbrama. Edhe jeni bërë të gjithë ju gangstera, jeni bërë të gjithë ju, ej, jeni bërë të gjithë ju. O Kosta, Ha. Prit pak respekt sa të marri të mamushë e bama me rakish, shalonën se thot ik, po që rop qanet multi. Mi mbrama na mbrama. Ej, O nona, o Kosta, Kosta më pret mu, o Kosta, 300 vjetra u zoti, o nona, o Kosta më pret pak, a, 5 minuta. Po ik ore. Pse ju ka Po pres se live-in hape letër me ty më dhënë në komente. E care ju jeni ju je ju flisni kota shoko. Ju flisni kota shoko. Jo, rroni koti. Ja, dole, o ati number one, pa qa pje dhe ai burri dhe atë, këtu se s'kam një suportues tërkone, nuk kam një suportues të ma burri dhe atë, qa pi ky, e pi ai, e pi. Bllokoj këta robshirat. Ja e qifshe robt. Uh, qa be. Ik largohet jare robshi që më thoj ma pret mysafir, ik ma se ta qiva racën ty ma të qifsha fisin. Të pres unë mysafir, hy robshira u qifsha rob, hyre robshira, u kam mysafir kafsh. Kam qen, kam mace, edhe kam edhe miq, besnik, do pres ju mysafira, u qifsha rob në pjetë, u qifsha, u qifsha gratë, o tu o njerëz pa besë. U qifsha motrat më në pjetë. Po qa ke qenë ora 7, jo ti, o ti number one, po lem rahat tani. S'ke mundësi, lem tani, jo kam qenë 7, jo kam qenë 10. U, Sa të kesh mundësi, të kam vënë urdhër unë ty. Sa të kesh mundësi është. Si u të kam vënë orar unë ty. Ja, ragazzi! Jare, Keno! Qa, s'ka marru loja akoma e? Jeni, jeni kata respekte. Ju na keni çar karin, ju ere frikacak të Xhevaire Dushkut, ju ere majmuna. Kosta. Mirë ua bën Kosta, më gjërë se kena. që, që u fut kari ngoj. O Kosta. Gjërë se më shajrë, pa Kosta se do të kapen. Nuk e ketë gjatë. O ti respekte, e hiqe këtë fjalë, ej, do më kapi se po këtime nuk futesh, jo ti në live me mua, pas njëri s'futet na, na ju. Po e, po filluat e njëri, jo do më kapi të bëni si të fort, e, ik merja ka një Xhevairit, edhe Daniel, të pasaj hajde të thoj mua ti, po merja ka një një live, se juve ua, ua çajnë bythën ata. Jo kam shok Xhevairin, jo kam shok Daniela Dushkun. Ti je, ti je dhjaks, ti je pordhë, pordhë. Ti je, ti je pordhë. Sa ka parë unë si puna jote rreze, ej. Ti e. Të bukur nuk shajrë kot o vllai. Po shoku, ti je si diamanti blu, diamanti blu, ej. Dëgjo këtu, diamanti blu e rrafën në Athinja qirop, edhe ja merr prap karin ngoj Xhevairit, sa i qirop Xhevairit. S'e rrafën ty. Me ngër karin. Unë Greqisë më ka rrafën, jam Greqisë, Po, dëgjoj. të gjithë më ka respektu. Unë s'jam servilos të njëjtë, për të rrafur rrafën e Edi Ramës, po unë s'jam servilos të njëjtë. Edhe Edi Ramën e rrafën. Jo respekt. Juve, e, ju jeni bythqira gjithë pa përjashtim. Me, e, e, edhe Alex Vishën e shau Xhevairi, po ja qiu motrën Alex ka burri, ju jeni kurva. Je kam shok Danielin, i plasi kaj Danielit, këtë shok ty. A ish robqir, i plasi kari Danielit, këtë shok ty. O vllai jem, o vllai jem, e shan ti se ke burrni, se je pa lokeshëm. Dil me lokeshëm, e të tregoj respekt. I gare majmuna. I gare. Kosta, gjë respekt. Mos e kërko vdekjen me dur tuja. Nuk ka thonë kot në Kuran, Zoti. Mos e kërko hasmin Fajnë kam unë që merrem ej, që ki kokën me ju e me njerëz pa përgatitur, se më ka zënë halli. Ju u mbeti Kurani ngoj, s'ku e keni, e, s'ku e keni, si, si ku kanë vënë karin, mbetën Kurani, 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 jemi musliman, i gare që unë në Arabi. Musliman Allah pse e shan the musliman më shumë? Po S'ka çfarë e pas shan më shumë? musliman në Europë, shok. Në Europë u bën me dhunë, me Pse je purdhërim. racist më vlla, o nona, pse je racist më rrot kari, se po flasim, po çka Racist kari jeni je ju, racist e e që kari. keni tradhtuar gjoktuare, që keni tradhtuar Po ti besimin e e parë. kontra bythshimit, bythshim grek. Shqip greku mbyll. Bythqirje ti. O nona, ti je çoban, që të qi greku, mu s'm qi dot greku, s'unë i Mua qi më hani grun karin greku. se unë s'jam Ne çoban. qi edhe motrën greku. Mua më hani karin se unë s'jam çoban. Ti je çobanën e mbato çobanit. Po. Ty ta bën mirë, ej, Xhevaire Dushku që ta fut karin gojë. Po jem, rrof mirë greku, maje mirë grekun, maje mirë se nga greku pa cipra, pa po. kon, e në u tërbove. Jo këto, ty ta bën mirë ai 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 rob shiri Xhevair Rracshiri me Daniela Rracshirën. Që u qi gratë shqiptare va punon, ej putana shqiptare për baret e natës të Athinës. Se këtë bën Xhevair Dushku se s'po. Punon gratë e shqiptarëve për baret e natës. Ua qi, ua kënaq piçkën në kar. Edhe merr vetëm na putana shqiptare Xhevair Dushku që punon prostitucion 150.000 euro merr Danieli në ditë. E di këtë? 150.000 euro merr në ditë. Zuar, zuar vlla jem. I kare, ku keni besë fe, ju jeni... Zuar vlla jem, pashin zuar. Ju jeni, ju jeni ignorantë, jo ej, Xhevair ndaj të ju. Po pse më kokre byshime, më byshim. Më byshim, po çfarë kam bën më kokre byshime, më vaj kas. Çfarë kam bën ty më kar? Xhevairi ndaj tallkart me me këtare, se e, ka ka gjetur njerëz, ej, frikacak. Unë në gjorë se këto plak. Unë nuk shaj, unë e ke parë se ke nuk shaj njerëz këtë lloj. Okej, po mua ma. Ti shanse ti e karder. Ej, mos e. Ti shan gjorë se. Ti shan nona, shan o jem, ti shan pa orientim. Kur s'u ndërkoj familje, shok ti, ti me gru nuk del dot publik. O jem, o nona nuk shaj rob po s'mram qaf, pa mram qaf, jerin po ja shi motrën, ja shi atë at pjesë motre. Unë jam ky burrë kush mbim qaf. Unë nuk jam best prem o jem. Mua Xhevairi Nona, unë ta shar vetën lajme. Po në ty o nona të kam shok, në se në ty të kam shok. Unë shaj një nga rob ty. Unë nuk jam barbon, se barboni shan. I marumi, unë nuk shaj ty e nona, as nga nona, po ka them unë edhe më thu, po, jo me shanë ty e lem, unë s'jam barikars. Unë kam i qikë ftyrë se burri mahet për ftyrë, se nëse do martohesh, kesh shoqni, kesh respekt, po jo barikars. O për e thash, mos ke edhe nona me sha, kishe në mjellë. Mu jam musliman, pavarësisht si, si publikoj vetë. Nuk e publikoj. Do pjesë sa mos e burr. Zot ta falë nona, zotin e ka frykë burr. Kurse ti nuk e petin Korçë, a do lënë Korçë? Më respektun korçarët, sa e patën si më respektun. E ne i gosë korçare më respektoj. Po i me nona, me kjo respekt, unë jam fukara, unë se bëj vetëm burr. Nona, që isha për pat lek, kisha pas me në kosa, kisha bo lek në Angli. Unë në Angli kam shi, pjedha shqiptarët rrinë për shpia bari, shok. Kam qenë respekt në Angli. Shqiptarët rrinë shpia bari në Kosovë, se ka qenë shqia rob, kurse unë talja karin, unë desha pidha nona, me rëmunet ma, ma super pidha. Imi pa, natën kam pagu i pjesë, respekt në Angli. Që kom bo jetë. O, në to jakë, o, të rujtë zoti, familjen dy e nonën. Zuar pashë do bëjem. Për të them, mos shaj as kisha xhami, se ne jemi shok bashkë. Se po shaj xhami, më shaj e muar, burr. Jemi musliman, nuk ke e nona, ti s'ke besë feja puna jote. Ne jemi shok bashkë, jemi shok e qisha, e punë ti qa shpirti ke, po ti qa karin, po! Nuk je çuni keq e Kosta. O Kosta, këtho se ti më shqiptarë, mund ka limu shqiptarët i qisha, motrën pjesë, shesh i, i vit në Europë, po, më limu gjithë shqiptarët, po. Po gjithë shqiptarët në se 2000 euro i qisha, më ka limu gjithë e but. Ti më shqiptarët e nëna po që e halexhi, tregon sinqeritetin. Jo me u bo, jo më zot, se ka i do hash. Gjo respektin. Ta them respekta për të Je shumë çuni mirë, ke shpirtin e mirë vëllai. Ta them me të vërtetë kas. Të respekta unë na merr shi nuk të qis mbes, jo për 100 euro, po ne për 1 milion euro nuk qis mbes, nuk shesën në nona, ose më shet në herë, po no, për shit aty shoqnin teme, unë shes në plakën teme, bravo. A që shet me lek se spiuna ka Shqipëria, jo për të shi rëp. To që janë spiunat e Enverit e motor shqira. Po spiuna nona ka vetëm Shqipëria, nuk ka as Maqedonia, shqiptarët e Maqedonisë, as Kosova, as Malizi. Shqiptarë që janë spiuna ke Shqipëri, vlla. Nuk është kot ai Aleksandri. Spiuna të që Shqipëri pa lek, tha. Shqipëri ke spiuna dhe të presin besë. Ato qisin gratë e veta për lek. Shqipëri gratë e veta. Unë kurrë nuk kam qenë nga ato tipa. Anita 6 vjet në Angli, pse s'vrau mu njori? Pse s'vrau mu njori në? Le kam pas për tur shia rapidia në shpjet e bari. Të çunave. Sidomos përshëndesim shkodranët e me që se ma shumë kanë me shkodran respekt në Angli. Me shkodran, kishin shpia bari, jo plak vetëm që unë kishin besim. Ua qifsha rob të gjithë shkodranëve që kanë shtëpi bari në Angli. Edhe të gjallë dhe të vdekur. Jo vetëm shkodranëve, po e nga Përmeti qofshin, e nga gjithë bota që qofshin që vrasin njerëz, fëmijët e anglezëve, fëmijët e shqiptarëve me lëndë narkotike. Ua qifsha e të vdekurit në varre. More vesh. Unë kam respekt për njerëz që punojnë me djersë balli, me djersë balli, me punë ndershme, jo për opshira që Ai nuk po në Angli, nuk po në çaban, po jem. Ikare, ndaj po punojnë, e, po punojnë edhe gocat po ushqehen me karzezak. Ua qi racës shkodranëve që ka shpira bari, u bi llap byth, ua qi gratë, fëmijët në byth, ua shkërdhe kurvat. Respekte për ata që punojnë me punë ndershme, që shohin hallet e veta. Jo ropqirat që vjedhin shpite shqiptarëve e punojnë gratë e shqiptarëve. Y të qifsha, i qifsha robt shkodranëve e, e përmetarëve që ose merren me punë, me vjedhje, me, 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 me vrasje, me, e me shpi bari, u qifsha racat, më pjith. Ja i qifsha robt, më tregoni ju mua shkodran ca ropqira që u bërë me gofonte e dali këtu. Greku është i qish robt, edhe fisin e ka Greqi. Me gofonte nga Shkodra më i qifsha robt, kush ka arrat kari, kush ka marrë nga Shkodra me gofonte e kari. Të gjithë, të gjithë, po ti s'ke parë gjë fare. Morën 600 mijë euro me një ropqira Shkodra që kish lindur sakat. 600 mijë euro morën Alex Visha me Dionis Pipet e të gjithë. 600 mijë euro, e, morën nga shqiptarët. Edhe dolën pasaj tha na lumt kari që, që i vodhëm, jemi të gjallë, tha. E Po do kush e? Kush e nona nga Shkodra? More vesh të zotë, ti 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 sa budalla. 600 mijë euro morën. Ai profesori nga Përmeti, ai na na Skrapari. Sa i mori 300 mijë euro, vajti ja hodhi Alex Vishës, TikTok e Univers, Klevio Ropqirit, Ropqirit Lushës, Viktor Fisqirit nga Mirdita, ja tu qish rob gjitha që u bërë me gofonte, tu qish gratë, u billap, byth u qi motrat. Më tregon ti shkodrant mua. Rroft Kolonja, e, rroft Kolonja, rroft Pirro e Epirit, rroft Gjergj Kastrioti, rroft Mega Rroft Korça, rroft Librazhdi. A fus karigoj, Korça ka nxjerr burra me tope, nuk ka nxjerr bythqira, si puna e Shkodrës. Shkodra ka i ka topet e A si Vlora, byth Vlora, e Vlora që Vlora rob Vlorës, e, ja qi Vlorës rob Mallakastrës, e Lazaratit, e Shkodrës gojorëse të Sali Berishës, u qifsha motrat. Korça ka nxjerr, ej, Korça atje. Ledja thotë qif Beratin byth Ledja, Ledja që nga Berati byth. Po s'ke pa. Sa më sërë. A vajte në Angli, e, a u more me shpi bari. Vajte, e, vajte pa lek, vajte pa lek, e erdhe pa lek. Nuk është kështu. Në Angli. A vajte në Angli, o shoku. No, no, unë erdha pa lek. A pse erdhe pa lek? Se ishe copë kari. Unë kam shku tre herë në Angli, 6 vjet. E, se i copë kari, a u more me shpi bari. A u more me shpi bari. E, vajte kar, e erdhe kar. A vajte në Angli. Unë jam marrë me drogë, o kar, unë jam marrë me drogë, mos më nda drogë, o rrot kar. Ku i ke lekët? Vetëm kjo të mban, se balli kjo këtu. Ku i ke lekët? Ku i ke lekët? Vajte shule erdhe. Kam shqipëri, kam shqipëri, kam shqipëri. Ku i ke lekët? Ku i ke piçkën? Ku i ke gruan? Vlora mbyll. Vetëm kjo të mban. Se qesh 96 a Vlora. Vetëm dirë se balli të mban, kjo të mban. Ku e keni o çaban? Shiti durën. E çaban kosti mil dele, us mil dele. Unë i qino, ruja gjashtë dele të babës, se më gazo rrota bishtin. Mua më hani kani, se çaban. Jam unë, çoban jeni ju. Mua më hani kani. Çoban e parnena e kemi krenar. Mos ja çoban. Jo krenar se çoban, apo ka pra bota rreth kari nuk rimëll. E dëgjo këtu. Unë shkoj me live dhe do shkoj në Tiron, do shkoj në Përmet nga jeti, nga Përmeti. Do shkoj e respekt në Përmet me live-in hap, Përmet. Më respektoj çuna, do pall. E dëgjo këtu, ore, o ti respekte. E, babai tim ka qenë elektricist me shkollë të lartë, 42 vjet sa ka, e, sa ka dalë pension. Unë s'kam pasur, e, unë një lop ka pasur kone, e, në kone viteve 91 kur u prish sistemi. Një lop e një gomar, qysh kam pasur të gjithë, se në fshat kam qenë. Unë s'kam pasur, e, kope me dele, kope me dhi. Babai tim ka pasur pica në xhep. Ka qenë zanaçi, po, nëse do pension. Sa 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 dele kisha, a kisha gjashtë dele. Ore Lari, po ç'më duhet më unë s'jam e, unë nuk jam spiun shoku, nuk jam unë sa dele ke. Unë unë nuk të rrej respekt ja. Unë thash, të shkoj ty për nga jam origjinë s'un të gjej. Respekt të gjej, më fshi shkoj pi kafe ke peqtuj. Nuk jam unë pyes që me varikar sa plak, unë s'jam s'jam best për më burr. Po s'pi dot kafe, ej, nuk pi dot kafe njeri me me njerëz të mi ose. Për kokë nuk ka dalë ai që të verë të pi kafe me baban tim akoma. S'ka lindur. Po Ja ik provo, ik ti. Ik provo. Ik. Mirë. E bëm shu. Hmm. Okej. Kush është nga Përmeti, a plak? Dali përmetar, ti. Se s'di unë fshatin e të bu. Ik, ik o pia, ik pia, Na ta kurva e ri, meri, e. Me lavin hap. Meri, me lavin hap, më më. Meri me, e, meri, po ty të rrafi Xhemali me shpulla, të bëri pith, çan çan kari. Ah, të rrafin mua nona, nuk rrafi, të rrafi, të rrafi me shpulla. Pullën o tek pull. Të rrafi me shpulla, e, të degjeneroi live. O vlla jam unë tash. Pak të 12 veta, ju jeni e, ju ja bëni llaka llaka, ju merri atë vetë, ju e, ju e hani kari babait tim edhe mamas tim, e fisit tim. I hani karin gjithë sa jeni. O no, nuk të shaj respekt, nuk të shaj respekt, do kokë me kari, do kokë me kurvë. Ju të rrafi Xhemali me shpulla, të rrafi Xhemali me shpulla e rri si piçk. Mua më erdhi 12 veta, s'më erdhi një e dy. 12 më kanë ardhur mua. Edhe kufoma nuk u gjetën aty. Po no, isha i pirë respekt, o pa. I pirë, are, ik, ik, ik me hakun e Xhemalit. Xhem... Ja, nona, po iku me vra, po rrot kari, mos ki Ik me hakun e Xhemalit, ik. Ik me hakun e Xhemalit. Ik me ik me dem të melin, ka jeri ka Përmeti, s'të vlek. Ik me... Të gjishin e të që njore të me live-in hap në Tepelenë. O shoku. Përmes ka jeti, o kari, nuk ka mos i lek për zot. Me ty, ej, me ty nuk merret njeri se ti, ej, nuk kanë interes njerëzit ndaj ty o shoku. Pse do merren me ty ata shok? Ti e servi. Po për të them ti çka ka ti, ti nuk e takoj unë them do të vi për respekt, ti thot nuk e di. Ka respekt do vish ti takosh, po nuk, ej, nuk takon njeri prindët e mi se prindët e mi kanë lidhje me politik, me politikanë, ore, ej, u u, u fusin ua, ua zhdukin kufomën. Nuk ka, ne, nuk ka, ej, nuk jam klevioli unë që i vete Bekim Isufi. Po, nuk je sa, kush më çoi 100 euro respektës nesër më keni në Dëgjo këtu po të them një herë. Po do të dëgjosh një këtu, ore, dëgjo këtu, dëgjo. Unë vij nga familje, ej. Unë unë vij nga familje, dëgjo këtu, dëgjo. Unë vij nga familje, ej. Dëgjo këtu, dëgjo. Unë vij nga familje, ej, nga familje hasmërish me shekuj, dëgjo këtu. E ka valuar kjo këtu, në fisin tonë. Dëgjo këtu. Ja, mos, mirë, valos mu. Inshallah vrasi ja ti nona jo. Dëgjo këtu. Ej, dëgjo këtu, dëgjo. Unë vi nga familje pushke, shoku, nuk jam nga familje gojor sa si puna juaj. Ju, ju, ju jeni, ej, ju ta meni kari goj. Po rrita i më, çani kari ma takon babain tim. Po mua ku çoj 100 euro respektës nesër? Të merresh po sun në tani si 100 mis. Për në të ha karin. Ik ik shko, ik shko Xhemal baba Xhemalit, ik shko baba Xhemalit, ta futi karin goj laj. Përmet, përmet geva. Ik shko, ej, ik shko, ik shko. Përmet, do ta, ej, ta karin. Ta karin. Jo ti po, ej, nuk ka dal. Nuk jam, ej, nuk jam, ej, nuk jam Bekimi Isufi unë që vajti ai piçke luçes, edhe i kapte ata njerëzit, jo më ka shar Bekimi, jo më ka shar Fitimi. Po ik o vini, bujrum, urdhoni, ik shkoni, çfarë? Po ma, nuk të një respekt, si kem për rrugë, pak nëse mos ngel në Përmet, s'kam qenë në Përmet, nëse diga bie unë. Ika ju jeni, e. Dem live do nis. Nga Librazhdi do nis. Respekt. E, mua, e, mua na telefoni më bëjnë gjithë si gangsterra, po mua ball për ball. E tek për tek, mua e, dhjesin pantallona për kokë tim. Mos të bëj se respekt të vije vlla, po nuk kam asgjë me shtëpisë tonë. Jo, ore. E me të rrit po çakaj. Po shko, e, shko baba Xhemalit, atë që zuri me pëllëmba live, ore. Shkoj baba Xhemalit, kapi baban. Unë ma mësua, plak unë zuna me të. Unë thash ty të respektoj, thash të di respekt. Po, pa respekton, lërini këto ju, e. Shkoj Xhemalit, kape Xhemalin, po, kape baban. Po, ati, ja, shi motrën, ja, shi grune, kush ja, jam Shqipëri. Kap... Le të pra! Kapi... Ama ti ku zonë, një për çdo të jam. Kapi, e, kapi. Kapi. O, nona, burkaxhi, o, nona, prom, bes, isha i bi tap, isha rrugëve. Isha pa bukë, o shok, më rrejtën komentueset motër shima, mora më qafë. Me dha 100 euro gjithë herë që na për mua, nona, se unë un isha të fletë në stola dy ditë. Derisa më prej biletën, o, kokra karit, ku më ha kari për kartera mure. Unë po që është unë shi motra të pjetë. Unë isha i pi piva dhe birra me to me motrën shimin. I shifsha motrën që e ka boksire, ja shi motrën me stironës. Gjo këtu. Do lajmë më ha kari mua në për kartera. Ka shkyrt pukjan që kam shok. Ha për mbes rëpshimi i shifsha motrën se pukjan nuk jam bes prema. Po dëgjo këto, dëgjo. Pukjan t'ja ropshira sa për dijeni, e, burra ka vetëm Mirdita e Kuksi e Dibra. Të tjerë i ketë gratë të billë. Pukjanat gjorë sekën, s'un kam shok nga Puka. Më rëp shtëpi, pukjanat janë kardera, po nuk presin besë, po vën besë. Ta marri karin goj. Janë e dallaveraxhinj, e pukjan kur janë si puna Altin Çokut, burra ka vetëm. Kuksi e rona, kuksi kajde, bo. Jo, e kuksi, Po mos kuksi. përmende, bo, kuksi, Kuksi kuksi, ka- bërë, ky do Aleksin ky. Do Aleksin, dimen Aleksi, se e pa, pa bukë. More vesh, veriu E pa ka burra. burra, e, veriu ka burra, po jo Nona burra. burra që ka ka puka, nona vjen puka, E. se kuksi anë nuk prëm besë më rëpqim prej kuksi. Po, e, dëgjo këtu, dëgjo, e. Ty të presin bese ti e budalla, ti ikën, e, me llafet e Po njerëzve. ti, a je nga Këshova e Përmeti, Këshova, kush mi çoi 100 euro respekt, ti i djeg në Këshovë. Nga Këshova. Po ta gjej respekt ja burra, do të shkoj vetë. E dal bash aty ku e rrit lagje. Ti të thash, të thash, të thash edhe një herë. Shko një herë kap Xhemalin e baban e Xhemalit, që të zuri me pëllëmba live, pastaj ej, bëj si gangster këtu me mua në live. Kap një herë baban e Xhemalit. Kap një herë baban e Do, Xhemalit. nuk bëj gangster. Nuk bëj gangster. Mu më respektojnë për metarët. Ju, E kupton, mu më ej, respektojnë. ju mburreni, ej, ju mburreni me, ej, me, me Daniela Prall atje. Jo, o nona, rrezi aty të shkoj nesër, tash gjej 100 euro, mi çoj një 100 euro, kush mi çoj 100 euro, të kom vlla. Se nesër do jem në Përmet. Në Përmet s'kam qenë herë. Beseni i Përmet ka, ti lëndon, ke mundësi më çoj 100 euro vlla jem? Pas e shkuam Përmet, më shif bota rrot mu. Nesër me live-in hap do nisëm nga Librazhdi për Përmet. O ti, o ti respekte, nga o ti respekte. O ti respekte. Unë s'bëj deklarata si puna juaj këtu që ej, flisim për live. U, o, no, ne, bëj amon të vim Përmet, amne. Amon Dëgjo këtu. s'kam lek. Ej, dëgjo këtu. Ej, fisi mega kosit nuk është ashtu që shpendoni ju këtu. Morët vesha. Unë nuk vjen respekta për të kërcënu, edhe po më dëgjo qytëm këtu, ore. në rrafë. Fisi tim, ej, ti të njohësh, dëgjo, dëgjo, ore. Ej, ti të njohësh fisit tim, ti e, ej, ti e bër muti pantallona. Ti, Xhevaire Dushku e Daniela Dushku. Pantallona, ti sha mama tone të bëj për fisin ton. Fisi jot Ej. ka bo dalje, o kure kari. Jo këtu dëgjo, ej, ju, ej, fisit tim nuk i afrojni dot, jo më ti takoni. E bën muti Ti sha, pantallona. për ne sha në në tonë ti. Për ne sha në në në, për ne për qendi mu. More Po vesha. që njori 100 euro pra, 300 veta nga las, Ju që e njori bëni 100 euro. mutin, ej, ju e bëni mutin, ej, po kështu është kur hidhesh me hum hu, do mbetesh me ndonjë hu. Ju jeni mësuar që ej, Ja pra do kelun, do kelun për met, rëp shpije që mu jo 100 euro, do ti nesër mroma, plak paguj hotel për met amo. o respekte, mua vjen gjyna se ti je budalla, dëgjo këtu, ju jeni mësuar që ej, u rref edhe kush Xhemali me pëllëmba i shia ro. Po pse si re o tu thaf dora, o tu thaf dora, pse si re? Nona, ku jemi ti e plak mu mrafin gjijës, mrafin e babajim. Unë bëam herë 12 veta Shoku. shoku. Me karrige, të aeroportit, pa horë në Gjermani karin. Ej, Nona, prapë ja shi rëp, nuk, nuk e falën në nona. Amon kam po, probleme me to. Jo me shku familjes atje, plak. Në ma kari mu. Unë mata shokët që kam nga puka e nona, zilesh. po ku ka shok puka, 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 atë të qysh rop në pjetë, ku ka shok puka, re? Dhe jem, edhe me, unë vim për met, mu për met më respekten se më për Librazhdi. Jem nga Librazhdi, do më respekten se jam mysafir. Unë s'vi për të bo gangsterin. E, të thash e një, të thash, të thash e një herë, shqiptarët e ka thënë Fajkonica, u vjen e keqja vetëm nga vetja. E ka thënë Fajkonica. A shef ti nona, unë të bëj thim, unë unë bëj thim robe, më 100 euro nuk i qenë, në ardhe deri në përmet. Ka mundësi e vlla, si jemi fukarej. Në që mu jemi fukarej e Kosta. Pranoj e fukaran, shko falin në Zot. Je, ju jeni fukarenj se s'keni mend, ndaj jeni fukarenj. Se jeni budallenj. Kështu thot një shprehje amerikane, sa mend ke në kokë, haq lek ke në xhep, thot. O no, ti s'ke fe e bisa i man. O Xhesila Ike, Xhesila Ike, X na qa ka në qif Kosta Rotik. O respekte, një shprehje amerikane kështu thot, sa mend ke në kokë, thot, haq lek ke në xhep. Kështu thot një shprehje amerikane. Respekte, më është O no, deri në Vlorë, Ike autostop deri në Vlorë. Po. Po se ti nga Vlora, sa është e zona, më është deri në Vlorë, Ike autostop, se më marrin. Është unë po kërkoj 100 euro, unë nuk kanë, se jam fukarej, të që më shohin mu. Jam fukarej, jam allergji. Ashtë, po të kemi 100 euro, më është nesër nisëm 8 nisim nga këtu, ma 100 eshin, ka 95.000 lekën. A në i jo respekt o plak. Si? Gjek për met, nëse kemi për met. Do rri natën për met, Dhe unë të morë, dhe në struj zote, dhe shë ta marrë shtje, dhe. Unë i ki veta, plak, tek pull, te. Unë i ki veta, takoj vllanë e tij, takoj kushët e tij, nuk ka problem me nona. Osh, e, Mega Kos e ka zemrën shumë mirë, po qa kari, po. Ja na, ja tani. Ja lëndana qi, sha lëndona kari, i e kokra biskime rreshpi bare, ti qiva rëpje, qiva motrën e dy, motrën shqim. Qa kari. Po ti respekt, do vë, do vë telefoni karikim, o shok, do vë telefoni karikim, Se s'kam bateria shok. Ja do futem. Mos mos ha. Se nuk bërë se ka presion ty. Për zot. Vrat zoti. O s'ka lindur e, unë jam Luan, kam lindur si Luan, e si Luan do vdes. Unë s'e ul kokën para asnjërit, ta dish. Nuk e ul kokën para asnjërit. Nuk të bërë se ka presion. O, po s'më bën dot presion mua, jo respekt ja, po nuk ka lindur e, nuk ka lindur ai. Ai burrë edhe edhe ajo ai këlysh kurve të më bëj presion mua, ta them me shpirt. S'ta s'ta bën një presion as të bëj. Unë të kam shok. A më ke shok ti? Unë shok të kam, po më respektove, unë të respektoj o shok. Normal e rrat kari, pse të kam sha një herë? Jo. Unë nuk pres mbes. A të kam shpërnda numrin e biskima? Jo. Po e ka problem, po shpërnda numrin mua, hajde respekt, hajde kam problem mos e kush shpërnda numrat. Po se pas keni nxjerr numrin këtu në faqe të parë. Po, po nuk kam rëndësi nga ato dhe. Ashtu që ku go që njërën, a më dolu një në Ja. Gjithë të fshatis dhe ljori, pas kanë, ora fukari, na dike fukari. Më më e ti, Bako, sta vlla jem. E sa do pas ta çaj bëthën. O ti respekte, po e mbyll live se do bjerë bateria shoku, nuk do prishte telefonin, nuk do futem më vonë. Se ky këtu nxehet në dhoma ky këtu është iPhone i vjetër ky këtu. Ja, hapa, hapa, se nuk nxehet kullaj. Më është nuk të vi, nuk të vi, nuk të vi. Pa qa për të hardha, po më ha kari, mua se do vish ti, po... Do mbyll live do futem për një orë, po them o shoku. Kupton ti shqip apo s'kupton o shok? I, i, i.